Mirë, do të zhvillim një bisedë tani me gazetarin ton Kosovë Gjoci në Prishtinë. Kosovë, përshëndes, mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma. Atëre, kur ti ngriti alarmin për prezencë e trupave serbe në Kufi, Euronews Albania kontakton me KFOR-in, thonë që janë lëvizje rutinore, serbët nga natyre thonë kemi disa dronë në Mos Gaboj për po luftojmë kontrabandën e paligjshme. Alarmi i Remi Kurtit, çfarë po ndodh? Po tani, ta kemi parasysh Mirela që levizet e tila nuk është se pëndodhin për herë të parë. Dhe kemi pas edhe raste tjera kur kemi pas levizet e tila të ushtrisë Sërbisë, ndështë ashtë shumë shpesh në pjesën veriore, e ke pas parasysh normalisht dhe situatën dhe koncentrimin e sërbëve në pjesën veriore, pra në katër komunat. Dhe në përgjithësi edhe në raste të them drejtën kur ndoshta ka pas levizje më shumë se sa që duhet, shpeshherë përgjigjet e KFOR-it janë gati se të zakonshme. Sepse normalisht KFOR-i që nga arritja e marrëveshjes pas luftës në Kosovë, pastaj marrëveshje tjera që i kanë pas me ushtrinë e Serbisë, normalisht ka raste kur thuhet se kanë pas edhe patrullimet e përbashkëta gjatë kufirit, që për qëllim mund ta kenë luftimin e kontrabandës apo në këtë rast siç është thënë nga ushtria serbe ndalimin e prerjes si ilegale të pyjeve, gjërat e tilla. Kështu që në parim nuk po them se përgjigjen e KFOR-it duhet ta marrim si të mirë qenë 100%. Sepse pra po them edhe në rastet caktuara KFOR-i mund t'ia përgjigje të tilla ndoshta për mos t'i kontribuar shumë eventualisht po them tensionimit të çfarë do situate qoftë ajo. Por një problem goxha serioz është fakti që ajo çfarë bëri Kurti krasu me problemet që kemi brenda në kove të fundit, sidomos në këto ditë të fundit e që lidhet paka shumë me ushtrin e Kosovës, dëmës është më rishë që deri diku e krija një farë problemi, po them, që mund ta quajmë që ka pak fushat në gjithë këtë qështje. Për faktin se Zoti Kurti normalisht bëri të ditur për këtë qështje, pavarësisht se në anën tjetër KFOR-i thotë që ka qenë të njoftuar për levizet e tila dhe ndërkohë ka bërë të ditur po ashtu në përgjigjen për Euronews se ky njoftim që ka ardhur nga ushtria e Serbisë i është përcjell edhe policisë kufitare të Kosovës, pra edhe drejtorisë përgjithshme të policisë i është përcjell si lajm se do të ketë lëvizjet e tilla. Pra në barim në anën tjetër në statusin e Zotit Kurti kemi një paragraf ku ai flet për investimet e shumta në strukturat e sigurisë dhe mbrojtjes. Në anën tjetër ne kemi gjithë ato ankesa dhe kritika që po vinë drejtim të qeverisë për shkak të mungesës së ushqimit adekuat për forcën e sigurisë. Do flasim për këtë pak më vonë, por dua të elaborojmë edhe një herë këtë, sepse kam dëgjuar opinione nga më të ndryshme gjatë gjithë ditës së sotme. Ka opinionistë të cilët mbështesin idenë që në fakt Kosova po përpiqet që të tërheqë vëmendjen dhe po përpiqet në jug, dhe goditja Serbia, goditja e saj do të jetë pikërisht në jug të Kosovës dhe Kurti ka të dhëna dhe nga shërbime inteligjente, pra nuk është se ishte një alarm i rrem. Nga ana tjetër qëndron ideja që Kurti gjithçka po e bën për fushat dhe për të tërhequr vëmendjen nga problemet e tij të brendshme. Por si është situata, si ndjehet situata atje vërtet, pa qenë ekstremist, as me Kurtin, as kundër Kurtit? Si është situata e sigurisë në territorin e Republikës Kosovës? Tani të jemi të sinqert, Mirela, unë nuk besoj që do të ketë ndonjë lëvizje të tillë sa më të vërtet ketë, eventualisht po them, shkaktim të ndonjë incidenti. Ne nuk mund t'i mohojmë mundësitë që mund ketë grupe e individ që ka ndodhe dhe banjshka, sepse ajo ka ndodhe, nuk mund t'a mohojmë që mund ketë ende grupe dhe individ që mund kënë pretendime për të bo veprimet e njëta, qoftë në veri, qoftë në juga, apo kudo që ju apet mundësia. Me gjithat, kur bie fjala për ushtrinë serbe, pastaj kjo normalisht që ndryshon situatën dhe unë duat besoj, duke pas parasysh dhe mandatin që ka KFOR-i, që ja ka dhenë OKB-ja, në asë një formë nuk do të duhe asë që të frigoheshim se mund të ketë ndonjë levizje ekstreme në cilin pastaj do të siltë ndoshta dhe tensionet e mdha. Pra po them, normalisht që duhet merët seriosisht levizje që bënë ushtria serbe për gjatë kufirit në Kosovës, normalisht që nuk mund të konsiderojmë thjesht si diçka të natyrshme, sepse si që dim për ne gjithmonë Serbia është një kërcënim. Po në anën tjetër, për atë sa NATO dhe KFOR-i do tjetë prezent në Kosovë, nuk besoj që duhet këtë shqetësim ekstrem nga qytetarët se mund ndodhë diçka. Pra po them, unë nuk mund të mohoj faktin që mund të këtë individa, po
persona caktuar që edhe kanë pretendime për shkaktu probleme, por po flasë sa i përket ushtrisë e regullt, atëre për atë sa kohë tjetë këfori i pranishëm Kosovë, nuk besoj që ushtria sërbe do të bënd të ndonjë veprim që do të cilë dhe pastaj probleme shumë të mdo. E qartë, një tjetër moment që është në fakt është grotesk të diskutohet kjo në një seancë e zakonshme, diskutohet për mos furnizimin me ushqim të ushtrisë, konkretisht për forcën e sigurisë Kosovës, pranohet në fakt nga ministri Maqedonci, por pritet që të raportoj deri te presidenti Osmani. Çfarë është kjo problematik dhe a është e qëndësishme kjo problematik sa kohë ka që zgjat? Sepse në çdo vend, ne jemi mësuar që edhe në vende diktatoriale, me diktatura, mund të vuajnë njerëzit e thjesht, por nuk kanë vuajtur asnjëherë njerëzit që mbrojnë vendin. Ne, unë kam jetuar dhe në periudhën e diktaturës në Shqipëri, Kosovë, ju atje nuk e dini diktaturën e Shqipërisë, dhe ditë them që kush kishte prindrit oficer, apo kush punonte në ushtri, shihej ndryshe te ushqimi. Pra, nuk tolerohen forcat e sigurisë dhe të mbrojtjes së dheut. Nuk e di çfarë po ndodh atje te ju tani.